Zëvendësi policisë rajonale në prizren Besergashe njofton se propos punës dhe angazhimeve të vazhdueshme në ruajtjen e rendit publik dhe parandalimin e veprave penale, stacioni policor në prizren është duke realizuar edhe ekzekutimin e urdhëresave të lëshuara nga gjykata. Me 15 qershor 2022 rreth orës 6:45 minuta në prizren është arrestuar personi me inicialet GB 42 vjeçar, ndaj të cilit e gjykata themelore në prizren kishte lëshuar urdhëresën, i njëjti shoqërohet në stacionin policor në prizren. Pas arrestimit dhe përfundimit të procedurave policore sipas urdhëresës së gjykatës, i njëjti është dërguar në vuajtje të dënimit në kohë zgjatje prej 3 vite e 8 muaj e 15 ditë burgim.